Përsëri drejt për drejt në koha për të zuar, tashmë në hapësirën e telefonatave të shikuesve. Numri telefonit është i afishuar në ekran, është kjo një hapësirë për qytetarët, që ata të shprehen lirshëm për opinionet që kanë, patjetër ne inkurajojmë madje që të thonë shqetësime konkrete. Telefonata e parë, alo, mirëmëngjes. Përshëndetje. Po, më thoni, zotri. Jemi nga komuna e Bashkia e Çerrikut. Po. Kam 4 vjetë që na gjenjen për një aparat ke na bim për egon, edhe hadje të potet re, hadje kryetari bashkis re, dhe ne vim vërdal në për Elbasan për të bërë një ego. Prit 10 dit, prit 15 dit, kur dali rava, i maqëristi është në të rik, aparati mungon. I bëjnë thirje, ministris, ministris e shëndësis. Pa? Por gjentisht bi aparati, më zdashra Allah se më rrube, dhe mos a gjenjen ma me premtime. Do të ja hipni votat, së të bëjnë aparati. Aparati jo, votat i kanë marrë. Dakor, zotri, ju falenderoj për këtë shqetësim konkret që ngritët, pra qytetari nga Çerriku në qendrën shëndetësore aty e tha që mungon një eko, edhe pse është premtuar që do të zgjidhet si problematik, pra aparat për ekon. Kalojmë në një tjetër komunikim me shikuesit. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, zotrim, thoni. Bore për shtypje dje ke fix fare. Po? Po si ka mundësi më 2 mega ka të donin se si të fshinin nga krimi i 21 janarit, donin të mbulonin krimin aty. Si ka mundësi më? Mjeku donë të mbyllte halët e Sali Berishës. I thëmë atyre 2 mjekve, ja, me gjithë se i kishtë mirë, i kishtë bëhaj, se njënër e kishtë beshë me po kërtarë bashkije zirë maliqë, kurse të jetin donë të të bëndë të deputet. I shpërbliu mirë Saliu, që këto ka Saliu, ku i vetë njëri i shpërblinë. Asi që shpëbriu gadisët bashkë me komandën e gardës. Për naj këj person të... E pesin halët të mojë e këtë Sali Berishës. E pesin halët të mojë. Unë them që... Jo vedëm që ka për të mesër tje, po të shkojmë qëli. Hajtë bëru pafshim. Dakord, zotri, kalujmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt në hapsiren qytetare këtu në koha për të zuar. Alo. Alo, mirëmëngjesi. Alo, përshëndetje. Më thoni, zotri. Po, jam një qytetar në rrethin Gjirokastrës. Kam një pyetje për ta bërë. Po, më thoni. Kam një ndërtesë Gjirokastrë dhe duhet të shtoj një shkallë në mrapa në tokën e shtetit. Kur do shitet kjo tokë e shtetit? Kjo mund të bëj një shkallë për të shuar në katë dytëse. Katë dytë është jo funksional sepse nuk ka shkallë. Është një godin rrëz 65 metakratore. Thonë si kur do dalë ligjit, do bënet, ligjit s'po delë, nuk dim se që po bëhet, që do latëm i vam kajko, Ministri e Finansa e shiste njëherë toko tani se shetë, bashkia nuk e shetë. Ku mund të vërë i nësi qytetarë, të njënë? Se imi me një shkallë, fëmija do në bëhen, duan bëhen një shkallë normale. Po, tek bashkia e qytetit keni kërkuar informacion, qëfar ju thonë aty? Nuk të digjojë. Tek bashkia e qytetit të Gjirokastrës keni kërkuar informacion dhe qëfar ju thonë? Po, kemi kërkuar. Qëfar ju kanë thënë nga bashkia? Nuk kemi urdhë për të dhënë vendim për shtesë funksionale të rovë. Po? Për të ablerë neve. Në ka sjaruar shumë bukur bashkia, por ne kemi njëtë sani, vam 5 vjetë për këtë punë. Dhe juve ju falenderojmë për shtojmë zdo ditë që bëni këtë emision. Jini njëri i masë. Ju falenderoj edhe unë juve, zotri, dhe uroj që t'ju zgjidhet kjo problematik. Faleminderit që e ngritët edhe publikisht në koha për të zgjuar. Kalojmë në një tjetër komunikim me shikuesit tan. Alo, mirëmëngjesi. Alo, mirëmëngjesi. Po, zonjë, më thoni. Një gjë, kam provu disa herë, kam tentu më kopë. A ka mundësi se ka mi 12 vjetë si kam apliku për legalizimin e letrave të shtëpisë? Po. Ka mi 12 vjetë edhe kam shku... Kësam një 200-300 herë qyshte aluizmi të hipoteka edhe nuk marë e masiroj përgjigjet. Ka 2 vjetë që kam aplikuat e Albania, karë përgjigja si do të shikohet që është e jote, asë dhe gjoje. Prap vjetë në verë,
Asnjë lloj gjoje, asnjë lloj përgjigje. Nuk di se ku më drejtu. Nga flisni ju zonj, ku banoni? Unë në Shkodër. Në Shkodër, pra dhe jeni në procedura pra legalizimit të banesës, besoj. Po, mi 12 ose 13 vjet. Nuk di se ku të ankuna. Jena anku 1200-300 herë dhe nuk në nep kush asnjë lloj përgjigje. Shkojmë të hipoteka, nuk në lejojnë asnjë himren. Kam pyetje policinë bashkiake, i thash, dini gjoj, i thash, të kur mund kënë kryetari bashkisë një pritje për me shku më taku me tenej, plus... Po, nuk ta zgjidh dot kryetari bashkisë këtë çështje e legalizimit, këtë duhet të adresoj kadastra. Kadastra duhet sjelli grupet në teren, të bëjnë matjet, bëjnë procedurat edhe të ecin përpara me legalizimet nëse nuk ka problematika në atë zonë që jeni ju. Aty ku banoni ju, ka dhe qytetarë të tjerë cilët presin legalizimin? Në zonën ku ju banoni? Nuk legalizu komplet zona Golemit, nuk ka si dhe problematiket, shkojmë, nuk në anet kusha si dhe përgjigje, nuk dim se ku më përplas më. Faleminderit zonjë që ngritët publikisht këtë shqetësim, ashtu si dhe shumë shqetësime të qytetarëve të tjerë. Po, kalojmë në tjetër telefonat me qytetarët, zonja ngritë problemin e legalizimit që nuk po gjën zgjidhje prej vitesh ta në Shkodër me ASHK-n. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po, më thoni, zotëri. Jam një pensionist, gjinë rreth i Beratit. Po? Tani, në qëmë se me 500.000 euro dhe një vitë burg, më meni dhe mua, më qoni ati edhe më bini 500.000 euro. I referohen i rastit të dënimit të ish zyrtares lartë zonjës Klosi, bezoj. Faleminderit për opinionin tuaj, zotri, për këtë thënje, pra, me ironi e kishte qytetari pa tjetër. Kalojmë në i tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit. Mirëmëngjesi, zonjë. Mirëmëngjes. Po, më thonim. Jeni. Mirë jemi, po të lutem, uleni pak zërin e televizorit se dëgjojnë në sfond dhe bën interferencë. Pa tjetër, të dalë këto. Po, ju dëgjoj. Po, ju telefonoj nga një zonë në Fushkuje. Po. Dhe, do më thonë, është shumë e të diqme, është 2024 dhe vazhdojmë akoma pa drita me ditë të tëra. Nuk merë tash një shpilin, si të bënë ankesa, nuk merë tash një zhjetë për pasë. Po si vazhdojnë pa drita për ditë të tëra? OSHE-ja ka edhe numra të asistencës cilët mund të telefononi, që probleme ka? Ka probleme, kemi telefonuar, ka probleme rjeti kur të regulohet gjashtë nishi. Po ndoshta janë duke bërë punime për mirëmbajtje në zonë. Jo, kanë mbaron mirëmbajtje dhe momentin si rregullohen kalon një javë vazhdim pra pa drita. Ku në cilën zonë konkrete të Fushë-Krujës? Në Derven. Në Derven. Shumë zonë problematike. Dakor, zonë, do ta ngrem dhe ne si shqetësim tek OSHE-ja për të marrë edhe një përgjigje zyrtare nga ana e tyre, se çfarë po ndodh konkretisht në Derven të Fushë-Krujës. Faleminderit që e ngritët si shqetësim. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejtë për drejtë. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonë. Marë shkasë nga fiksi, që dha mam. Po. Kuna dhe të sale me qa stileta, me qa qadra. Po, Saliu do të tregoj drejt ku që i vrau ata njerës, ato birë namas, ato prinder, ato babalaz, ku që i vrau. Pse bëne, pse sërëllatët e sanë, t'i vit turp legenit. Dekor, pa sharje, zonjë, pa fyërje, se pas ta i thoni që pse janë ndërpret telefonatat qytetarve, qytetarët nuk duhet kalojnë në fyërje dhe sharje. Hapësira është e lirë për të gjithë, për të thënë opinionin e tyre. Pa tjetër, ne inkurajojmë qytetarët për shqetësime konkrete, si që edhe ishin telefonuesit më parë. Kalojmë në i tjetër telefonat. Alo, mirëmëngjesi. Po, më thoni, zonjë. Jam nga Pogradec. Po? Kam një problem shumë të madhe. Kam mbaruar shtëpinë në legalizimin, nuk e kam bërë, e kisha dhomë me kuzhinë, edhe bëra një shtesë dhomë me kuzhinë prapë. Po? Edhe nuk na e legalizori. Dhe im atje, nuk... Po, çfarë përgjigje? Janë bërë, kemi 20 vjetë. Zonjë, çfarë përgjigje ju kanë dhënë? Kush është problematika? Nuk të pranojnë në farën e
dera. Tani s'të pranon më njëri, sepse, jo, tani s'të pranon më njëri, se tani bëhet aplikimi online, po them, ndër vite, çfar përgjigje është keni marrë, cilat kanë qenë përgjigje që keni marrë? Nuk janë hapur, të prishen këto pakarta, pasa do të vojnë me ju, akoma. Po, aty ku ju banoni, ka dhe qytetarë të tjerë që kanë probleme, pra komshit tuaj që nuk kanë legalizuar? Në fund dhe në kryet, 104, 105, të gjithë. Pra ju jeni në palat, nuk jeni shtëpi private? Po, në palat. Është i gjithë palati i pa legalizuar në Pogradec? Vetëm shtesa, se do me guzhinë e kemi të legalizuar. Vetëm shtesa do me guzhinë, tjetër nuk në legalizojnë. E kemi me karta me gjithë. Shtesa e palatit, po. Në regullë, zonjë, ju falenderoj që e ngritët dhe ju si shqetësim, pra një tjetër çështje për të adresuar nga kadastra, këtë herë me shtesat e një palati në Pogradec. Kalojmë në një tjetër komunikim të drejt për drejt me qytetarët. Alo, mirëmëngjesi. I rekomandoj her pasere qytetarëve që në momentin që hynë në linjën e komunikimit drejt për drejt me ne të ulin zërin e televizorit, ndryshe bëhet i pamundur komunikimi së bashku. Alo, mirëmëngjes. Provojmë regjia me një tjetër telefonat me hapsiren e shikuesve tan në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo. Zotri, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Po ju dëgjojmë, thoni. Po ngjoshim dje atë, po ngjoshim gazetën, ajo gazeta një dy gazeta të për shkisi për pensionat, për mikën e pensionat. Po. Po një ministrin e financave dje, që thonë rrogat do me 700-900 euro, dhe me në dhe rrogat e kynë e kërëtar e të punëshet e bashkisë, ku se pensionistë thot e indeksim dhe bonus, si që qenë, nuk kam një të pensionës. Gjithashtu, zotri, është duke u ndërmar një reform, një tjetër reform, është deklaruar për... Po bëhet një reform për pensionat. A e nuk thot, a e thot, ka indeksim, Gjithashtu është thënë, zotri, pra u deklarua edhe dje që po ndërmeret një reform bashkëpunim dhe me Bankën Botërore për të parë dhe për të rishikuar pjesën e pensioneve në mënyrë që të ketë një raport më të drejtë mes kontributeve dhe përfitimeve. Po? Po bëhet buxheti i shtetit, krijohen edhe këto shpenzimet. Kjo nuk është fut media pensione që buxheti i shtetit. Ne pensionistët pa, i bëjë thire pensionistëve. Mos votojnë këto klasë politike që është. Rritja e pensioneve, zotri, është... Që të të sjarojnë. Shkoj ke atje ke me më ke farmacistja, sa lek i lache më dakojnë mu, 1.000 lek, 2.000 lek, një bursim i lache. Këto në për në mashtënë. Zotri, që t'ju sjarojnë. Që t'ju sjarojnë. E shqipë të po vje pura ne pensionistëve, nga galon pikë falë i të burë. Nuk është një zore. Një kuptova. Të qekën pa shpirë, të qekën bandë kriminerës të pa. Zotri, ju kuptova që t'ju sjaroj. Në bugjetin e këti viti është parashikuar indeksimi pensioneve, indeksimi cili kryet në muajnë tetor. Dhe gjithashtu po prapë në bugjetin e këti viti është parashikuar shpërndarja e bonusit të futvitit. Nëse do të ketë ndryshimet të tjera, nëse do të ndryshoj bugjeti sërish gjatë vitit, pa tjetër që ato do të publikohen edhe në media. Kalojmë një tjetër komunikim drejt për drejt me qytetarët në hapsirën e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, më thoni, zonjë. Po, mirë, Dirina, nësë jemi një pensionista nga Lushja. Po. Dhe, ne 150.000 lek, kemi punur 35 vjetë kooperativë. Tani, djerin ato lek, hajdutri që marin me denja aty, dhe neve hiq. Po mire, ne sa po bëjmë? Zonj, për te vështirësive që janë të gjithë qytetarët, duhet edhe të kuptojmë që pensioni është një, le themi, e ardhur e cila merret dhe llogaritet në varësi të kontributeve që ke dhënë. Nëse gjatë gjithë kohës së punës ke paguar pa kontribute, pjesa është që tek pensioni të marrësh më pak pasi. Tjetër gjë, çështja e korrupsionit dhe vjedhjeve, zonj, mos ta ngatrojmë me pjesën e pensioneve që ju po flisni. Vjeri dhe denjat e hajdutëve aty.
Falemderit, falemderit, miru pafshim. Falemderit, zonja, dhe juve që e ngritët si shqetësim pra dhe qytetarja për pensionet e ulta. Kalojmë në tjetër komunikim me shikuesit në hapsiren e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjesi. Mirëmëngjes. Më thoni, zonjë. Jam një zonjë nga Rubiku, që i kom marrë një 2-3 herë. Po? Se më kanë nalu pensionin 2011-2012, se nuk e kisha në sistem. Son, kam pasitu në Itali, ta shi kam kësi, kam marrë kë shpia. Edhe më thonë që nuk e kënë sistem, se ka kalu oferta, ku di unë se shaka në qënë këto oferta, këto gjonat si ashto. Ta shi ledzo, po është të kërë dhe ka tuja para 3 ditsh, sa ju që është hek ai asho, si me t'i nalu lek, për i lëmë bënd, me t'i nalu lek. Nuk e kuptova edhe këtë. Si çfarë ishte kjo, po i lem bank me të ndalu lekët, si... Po, që ashtu më kanë bënë të prosë, i kam lënë në bank, kam lënë 5 vjetë, më dhënë 3 vjetë e 2 vjetë nuk më dhënë. Po? Edhe, të kam marrë një 2 herë, bilim ke marrë në numër e telefonit e emi. Po, pa tjetër dhe ju kam dhënë edhe përgjigje, sepse mbaj mënd rastin tuaj nga Rubiku që jemi interesuar tek ISSH. Po? Edhe... Më kanë nalu pensionin 2 vjetë, po që në kanë nalu pensionin 2 vjetë invalide, jam e operu me 6 hera, që në kanë nalu pensionin, sepse nuk i kemë sistem. Po, unë kam dokumentate. Zonjë, nëse keni dhe dokumenta, riktheni dhe njerë që shtjen tuaj, bërni një aplikim të drejtoria rajonale e sigurimeve shoqërore të Lezhës, jo me të marrë në telefon. Zonjë. Jo, sa kanë qenë për para, ju kuptoj, mos u merni me gazetat edhe mos u merni me marjen në telefon. Bëni një kërkes, bëni një aplikim të drejtoria juve, ju kap Lezha. Ju kap Lezha, besoj si zonë, bëni një aplikim të drejtoria rajonale e sigurimeve shoqërore Lezhë dhe pastaj prisni se ata do ju japin përgjigje dhe do ju sqarojnë. Faleminderit juve që e ngritët si shqetësim. Kalojmë në tjetër komunikim të drejtë për drejtë me shikuesit, këtu në koha për të zgjuar, jemi në minutat e fundit të programit për sot. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po, më thoni, zotri. Dua të bëj një pyetje, zoti gazetar. Po? U fol shumë për naftën në Shpirak. Dini, keni ndonjë informacion ku vajtja naftë, ka naftë, s'ka naftë? Se jam nga Tirana, dera në qiron dhe rate, atje nuk po punoj. Po, këtë pyetje duhet t'japi përgjigje qeveria, zotri, edhe të sqaroj sigurisht edhe në përmjet kompanisë, sepse duhet dali kompania me një qëndrim për këtë çështje. Ju faleminderit që e bët si pyetje, kalojmë në tjetër komunikim drejt për drejt me qytetarët në hapsiren e tyre në koha për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Po, më thoni. Kam një shqetësim që mame media ka shumë pensionistë moshatarë. Tani atim dikjoj ku shkojnë për urbanët të ujtë të selvizi, që mi djatë majtë me i lachet të ujtë të. Qfar janë ato emisionet i drejtojnë direkt atë që me kulturë shqiptare? Që janë ato emision për puthe në atim darkë, që dikjoj në qërmi të rrugët, ku po në veterinia, që po për shteti, që a kulturë po jetë këti popli, këti brezi, ato jipin e zbresin atim me parat e pensionistave, që u kam dhe në bukë misë, që i qeni dhije, që hante atë qeni se hante, e u kam dhe në bukë grulli atyre që i kam marë, dhe për plasin atyre, për pufe, që atë dhe që eshte ajo atyre. Që në ka të buar nuk i shkët do në për urbanit, që plasin të një gjerash, i drejtojmë kërë ministra se që drejtojmë të majhë masë, pa heqim me herë atë stacion atyre. Dakor, zotri, kalujem një tjetër komunikim të drejt për drejt me shikuesit në apsiren e tyre në koha për të zhuar. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes, zonjë. Alo. Zonjë, mirëmëngjesi. Provojmë me një tjetër telefonat me këshillën e përhershme për qytetarët, momentin që kapin linjën të ulin zërin e televizorit, ndryshe bëhet i pamundur komunikimin së bashku. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Zotrit, lutem ulen i pak zërin e televizorit se dëgjojnë në sfond. Komunikojmë për mes telefonit. Po më thoni.
Kalojmë me tjetër telefonat me qytetarët, telefonata e fundit për sot në program. Alo, mirëmëngjesi. Alo. Kalojmë, po, më thoni zotri. Alo, mirëmëngjesi, përshëndetje. Përshëndetje, më thoni. Tani flitet shumë aty për këto indeksime e pensionit, rritje pensionit. Po asnjë nga popullit, jo, unë jam një pensionist. Pse s'mi një specialist të kësaj fushë që mund të sqarojmë gjithë gjysmore? Të gjithë që të sqarojë populli. Se asnjëri nuk i zgjidh dot ato formula, indeksim apo shtesë pensioni. E para, problemi i dytë. Po. Shikoj mbas kras mbrem na fiksi. Kur fliste për gjithë krimet që ka bërë Sali Berisha. Çfarë kërkon me spakun, çfarë fakte do spaku me? Kur Sali Berisha thosh do qillonja direkte diram kryetarin e opozitës. Shikoj brem. Te opinioni. Po. Pe një kanali, so kanali syri, e falenderoj Atanila Bashën që e ka bërë legend atë mjekoshin, qimpekën, pra ato maskara lajke që kërkon. Mirë, mos kalujem me fyrje, zotri tani, për i fyrje individuale, ishte telefonata e fundit për sot në hapsirën gjyqtare në koha për të zuar. I falenderoj gjithë shikuesit që ndërhyjnë me telefonatat e tyre, me shqetësimet e shprehura, shikim të këndshëm në vazhdim.